Kryeministri Rama takon sot dhe nesër liderët e politikës në Kosovë për të biseduar në lidhje me akuzat e ngritura ndaj presidentit Thaçi nga gjykata speciale, të cilat i quajti si flet rufe dhe njoll turpi në historinë botërore të drejtësisë. Dy pacientë të tjerë të spitalit infektiv ndorojnë jetë nga koronavirus, ndërsa 64 persona i shtohen listës së të infektuarve. 10 ditë që i fundit i Qershorit ka bilancin më të rënd me 20 viktima dhe 744 të prekur. Greqia vendos të hap kufit të Qershor me Shqipërinë, ndryshe nga Bashkimi Evropian që la në fuqi masat kufizuese për vendin ton. Operatorët turistik thonë se vendimi i Brukselit ishte diskriminues dhe i dëmshëm për sektorin e turizmit. Dhoma Amerikane e tregtisë thotë se klima e biznesit në Shqipëri është e pafavorshme. Indeksi i saj besimit shënoi rënien më të madhe në 8 vite. Ambasadori Hakim kërkon luftë ndaj korrupsionit dhe konkurrencës së pandershme. Gjykata e Tiranës lë në burg Anjola lakrën vajzën që dyshohet se nxori në prit Hekuran Billën, por 26 vjeçaria ka mohuar të ketë bashkëpunuar me Sebastian Malin dhe Viktor Markun, të arrestuar për vrasjen e 40 vjeçarit. Irani shpall në kërkim presidentin Amerikan Donald Trump dhe 10 zyrtar të tjerë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Teherani akuzon ata si përgjegjës për vrasjen e generalit Qasem Sulemani në Irak. Përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta, do të njemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Kryeministri Edi Rama ndodhet sot në Kosovë për të takuar me lider politik për të diskutuar në lidhje me akuzat e ngritura nga gjykata speciale për presidentin Hashim Thaçi. Ai ka quajtur këto akuza një turp në historinë botërore të drejtësisë dhe një flet rufe speciale. Kryeministri Rama ka vendosur që t'i takojë të gjitha palët politike në Prishtinë, pas akuzës që gjykata speciale e Kosovës nxori për presidentin Hashim Thaçi dhe pasardhësin e tij në drejtimin e PDK-s Kadri Veselin. Paranisjes së takimeve njoftoi se qëllimi i vizitës 2 ditore është për të dëgjuar e mësuar më shumë mbi atë që ai e cilëson si flet rufe speciale, e që thotë se do të hyjë si një njoll turpi e shekullit 21 në historinë botërore të drejtësisë. I pari që ka takuar është Fatmir Limaj, drejtuesi i nismës, një tjetër ish luftëtar i UÇK-s, të cilën gjykata speciale ka marrë në pyetje së bashku me ish kryeministrin Haradinaj, por që nuk ka një proces të hapur gjyqësor për të. Gjatë kësaj të hënë, Rama u takua dhe me kryetaren e kuvendit, Vjosa Osmanin, ndërsa gjatë pasdites në agjend ka planifikuar të bashkëbisedojë dhe me kryeministrin Hoti, si dhe dy të akuzuarit e gjykatës speciale, presidentin Thaçi dhe kreun e Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veselin. Në ditën e 2 të vizitës, zyra e shtypit e kreut të ekzekutivit shqiptar njofton se nuk do të mungojnë dhe takimet me 2 ish kryeministrat, Albin Kurtin dhe Ramush Haradinajn. Me Ramush Haradinajn, ky do të jetë takimi i parë pas shkëmbimit të replikave në distancë dhe e padis që Rama ngriti kundër tij për shpifje në lidhje me një marrëveshje për të coptuar Kosovën. Kryeministri Rama reagoi ashpër dhe javën e shkuar në parlament për akt akuzën ndaj presidentit Thaçi pak orë përpara se ai të nisej për në shtëpinë e Bardh, ku do të takohej me presidentin serb Aleksandar Vučić. Për të mësuar më shumë në lidhje me këto zhvillime, do të kemi në këto momente në lidhje të drejt për drejt nga Prishtina, gazetaren ton Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes. Si do të vijojnë takimet e kryeministrit Rama sot në Prishtinë dhe çfarë ke mësuar se është diskutuar deri tani? Përshëndetje Anjola, po kryeministri Rama deri më tash ka takuar kreun e nismës social-demokrate Fatmir Limaj dhe pas takimit të dy në një nga restoranet afër aty selisë së nismës social-demokrate kanë drekuar së bashku, ndërsa më pas ka vazhduar takimin në të cilin ende është duke u zhvilluar me kryetaren e parlamentit të Kosovës Vjosa Osmani. Më pas kryeministri Rama do të vijë këtu në qeverinë e Kosovës për të takuar me kryeministrin Hoti, derisa do të vazhdoj edhe një takim me liderin e lëvizjes vetëvendosje Albin
Albin Kurti, derisa këtij takimi me Kurtin i ka paraprir edhe një takimi më hershëm gjatë ditës së sotme të Kurtit me ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë Qemail Mingjozi. Kryeministri Rama gjithashtu do të takoj edhe kreun e Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, i cili edhe për të është publikuar akt akuza nga prokuroria speciale, për të përfunduar takimet gjatë ditës së sotme me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Sigurisht që temë kryesore është akt akuzat që janë ngritur dhe si do të jetë Kosova kafshë dialogut Prishtinë-Beograd. Blerta, ndërkohë sot në mbrëmje pritet edhe një deklarat nga presidenti Hashim Thaçi. Çfarë pritet të ketë në këtë deklarat? Po, si që ka njoftuar edhe ai ditë më parë nëpërmjet një statusi në Facebook, ai do të adresohet publikut për herë të parë pas akt akuzave nga prokuroria speciale që janë publikuar ndaj Thaçit dhe Kadri Veselit. Derisa me gjas nuk do të ketë konferencë për media, por adresimi do të jetë i xhiruar nga presidenca, kështu që gazetarët nuk do të mund të u drejtohen me pyetje presidentit, me që siç dihet një person akt akuz nuk ka të drejtë, ka të kufizuar se çfarë mund të flasë dhe çfarë jo, dhe për të ikur atyre pyetjeve ndoshta të pakëndshme që nuk mund të përgjigjet, atëherë do të ketë vetëm një adresim që do ta publikojnë nga presidenca direkt. E qartë, Blerta, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina. Do të kthehemi tek zhvillimet në vend. Ka shkuar në 58 numri viktimave si pasojë koronavirus në vendin ton, pasi 2 pacientë në 24 orët e fundit kanë ndëruar jetë në spitalin infektiv. Sa kaq, kemi 64 raste të reja, ku numrin më të madh të tyre e ka Tirana, Durrësi dhe Shkodra. 2 persona të prekur nga COVID-19 kanë humbur jetën në 24 orë të fundit, duke çuar në 58 totalin e viktimave të kësaj pandemie në vendin tonë. Një paciente 78 vjeçare nga Tirana, e transferuar nga një spital jo publik, ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, në terapi intensive në reanimacion, dhe një 83 vjeçar nga Durrësi, në terapi intensive, vuante nga hipertensioni. Epidemiologët e cilësojnë të jetë serioze situatën, ku për çdo ditë po regjistrojnë viktima dhe shtimi rasteve që kanë nevojë për hospitalizim. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. Aktualisht kemi 84 pacientë të shtruar, 11 prej tyre janë në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. 64 raste të reja me koronavirus janë identifikuar nga analizat laboratorike, shumica e tyre janë në Tiranë. 15 raste në Tiranë, 13 në Krujë, 11 në Shkodër, 7 në Durrës, 4 në Lezhë, nga 3 raste përkatësisht në Kukës dhe Puk, 2 raste në Kurbin dhe nga një rast përkatësisht në Korçë, Elbasan, Vlorë, Berat, Mat, Pogradec. Në vendin tonë aktualisht janë 970 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. 10 ditët e fundit kanë shënuar një rritje të ndjeshme të shifrave të pandemisë. Mesatarisht, çdo ditë ka pasur 2 viktima dhe mbi 74 të infektuar, ndërkohë nga ana tjetër është rritur edhe numri i personave që kanë nevojë për hospitalizim. Me 20 viktima dhe 724 të infektuar, 10 ditë që i fundit i Qershorit është periudha me bilancin më të rëndë që nga nisja e pandemisë në fillim të marsit. Nga 18 Qershori, mesatarisht 2 persona kanë humbur jetën çdo ditë. Numri më i lartë është regjistruar në 18 dhe 28 Qershor me 3 viktima. Në rritje ka ardhur edhe numri i pacientëve që kanë patur nevojë për shtrim në spital dhe terapi intensive. Mes tyre ka edhe moshat e reja. 2 prej pacientëve janë nën 30 vjeç. Shërbimi infektiv është duke përballuar një fluks të shtuar personash. Kemi shtim të numrit pacientëve që kërkojnë ndjekje në terapi intensive dhe janë moshat më të reja që edhe po smoren sot. Që për rastit të parë të zbuluar në 8 mars, në Shqipëri janë infektuar 2466 persona. Në 10 ditët e fundit, të dhënat tregojnë edhe rritje të ndjeshme të rasteve në të gjitha vendet e rajonit dhe vendet të ndryshme të botës. Serbia është shteti ballkanik me më shumë viktima e të infektuar, por rritje të shifrave ka patur edhe Maqedonia e Veriut. Qeveria greke ka vendosur hapjen e kufive të Qershor me Shqipërinë duke nisur nga një korriku. Fillimisht turistët shqiptar do të kenë mundësi të kalojnë nëpërmjet pikave të Kapshticës dhe Kakavijës, ndërsa vendimi për rinisjen e fluturimeve do të merret vetëm pas kësaj date.
Prej një kurrikut shqiptarët do të mund të hyjnë lirisht në Greqi edhe për turizëm. Vendimin e qeverisë së Athinës e bëri të ditur zëdhënësi Stelios Pecas, i cili njoftoi lejimin fillimisht të hyrjes së lirë vetëm përmes pikave kufitare toksore të Kapshticës dhe Kakavijës. Vendimin për lejimin edhe të fluturimeve ajrore Athina pritet ta marrë pas një kurrikut, kur pritet të përcaktohen rregullat për rikthimin në normalitet të gjitha fluturimeve ndërkombëtare, siç u shpreh Pecas. Veç Shqipërisë prej një kurrikut Greqia do t'i hap kufit edhe për vendet e tjera kufitare, si Maqedonia e Veriut, Bullgaria dhe Turqia. Athina kishte planifikuar hapjen e kufive toksor, detar dhe ajror për Shqipërinë që më 15 qershor, ditën kur i hapi me shumicën e vendeve të hapësirës Schengen. Megjithatë, e shtyu zbatimin e planit për shkak të shtimit të rasteve ditore të infektimit me COVID-19 në Shqipëri. Greqia është i pari vend i Unionit që pranon rekomandimin e Komisionit Evropian për hapjen e kufive për shtetasit shqiptar, duke shkuar përkundër vendimit që ambasadorët e shteteve anëtare morën gjatë fundjavës për t'i hapur vetëm për Serbinë dhe Malinezi, por jo për vendet e tjera të rajonit. Si argument u përdor shtimi i rasteve të infektimeve me COVID-19 në Shqipëri gjatë ditëve të fundit, por ky rezulton të jetë një argument pa bazë, pasi Shqipëria ka më pak të prekur dhe viktima se Serbia në krahasim me numrin e popullsisë. Shqipëria numëron 857 të prekur dhe 20 të vdekur për 1 milion banor, ndërsa Serbia numëron pothuajse dyfishin sipër të prekurit, ashtu edhe për viktimat e COVID-19 për 1 milion banor. Serbia ka po ashtu 26% më shumë infektime aktive se Shqipëria. Të dhënat zyrtare flasin qartë. Serbia rezulton më keq se Shqipëria në çdo tregues që matet curinë e pandemisë, aq më tepër kur mediat e rajonit kanë hedhur dyshime se Serbia i ka manipuluar të dhënat duke ulur numrin e vdekjeve nga COVID-19. Vendimi i Bashkimit Evropian për të mos hapur kufit me disa vende të rajonit, përfshirë këtu edhe Shqipërinë, ka rritur pesimizmin e operatorëve turistik shqiptar për të shpëtuar këtë sezon turistik. Ata thonë se vendimi është i padrejtë, penalizues, madje theksojnë se do të shkaktojë humbje akoma më të mëdha për ta. I padrejt dhe penalizues, cilësohet nga operatorët turistik vendimi paraprak i Bashkimit Evropian që e përjashton Shqipërinë nga hapja e kufive në një korrik. Sipas tyre, edhe kushtet e vendosura ndaj turistëve të huaj për t'u karantinuar 2 javë pas kthimit nga Shqipëria e dëmtojnë turizmin. Moshapja e kufive me Bashkimin Evropian nuk është e drejtë. Mund të ishte bërë një rritje kontrollit nëpër aeroporte dhe në hyrje-dalje, edhe mund të vazhdonte lëvizja e njerëzve. Nuk besoj se ka turist evropian që të vijë të kaloj pushimet apo të bëjë udhtim turistik në Shqipëri dhe pastaj në kthim të kaloj një 2 javë karantinë në vendin e tij. Paqartësia e krijuar për shkak të pandemisë është reflektuar tek mungesa e rezervimeve me jashtë. Jemi vërtet në një gjendje shumë të keqe. Domethënë shitjet kanë rënë pothuajse me 95% nga viti i kaluar. Ekziston frika se mos ajo që ndodhi me Malinezi që e hapi dhe mbylli, mund të mbyll përsëri edhe Turqia apo vendet e tjera. Ndërsa vendimin e qeverisë greke për hapjen e kufirit toksor me Shqipërinë, operatorët e cilësojnë një lajm shpresdhënës për turizmin. Festa e fitores së partisë së presidentit Aleksandar Vučić në zgjedhje ka shkaktuar një val infeksionesh me koronavirus, madje ka prekur edhe zyrtar të lartë. Autoritetet kanë vënë alarmin dhe kështu kanë bërë të detyrueshme përdorimin e maskës në ambiente të mbyllura. Ndjekim hidroseferi. Serbia mbajti zgjedhjet e para në Evropë dhe hapi tubimet masive, gjithçka dukej në rregull deri tek festa e partisë së presidentit Aleksandar Vučić. Disa ditë më vonë, shumë njerëz që ishin në këtë ngjarje kanë dalë të infektuar, përfshirë zyrtar të shtetit, që tregoi për një alarm të ri infeksionesh. Tani Serbia ka rreth 250 raste në ditë, një ngritje nga rreth 20 raste me Covid. Shtabi krizave në Serbi u mbledh për të vendosur masa të reja. Numri më i madh i të infektuarve kanë qëndruar në hapësira të mbyllura ku ka pasur një numër më të madh njerëzish. Kemi vendosur që në Beograd të jetë e detyrueshme mbajtja e maskave jo vetëm në autobus, por në çdo hapësirë të mbyllur. Disa qytete në Serbi janë në gjendje të jashtëzakonshme për shkak të shtimit të numrit të infektuarve. Ekspertët janë duke shqyrtuar mundësim për ndalesa të tjera. Radhët para spitaleve janë të mëdha dhe ata që kanë qenë në kontakt nuk testohen, por janë në vet izolim, në rast se nuk shfaqin simptome. Një pjesë e shtypit serb kanë shkruar se Serbia ka fshehur statistikat pasi numri të vdekurve është 3 herë më shumë se sa rreth 270 raste zyrtare. Numri të infektuarve në total ka qenë mbi 14.000 raste. Hidroseferi, TV Klan, Beograd.
Zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut, e cila është kthyer në vatrën më të nxehtë koronavirusit në Ballkan. Preditësh numri të prekurve, por edhe viktimave është i lartë. Gjithsesi detajet do të na jap në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë Artina Zeqiri. Artina, të përshëndes. Si është situata sot në Maqedoninë e Veriut dhe a rrezikon vendi të kthehet në izolim? Përshëndetje Anjola, në bazë të një raporti nga Hopkins dhe Eurostat në Ballkanin Perëndimor, në Mbretërinë e Bashkuar, në shtetet evropiane dhe në Suedi, Maqedonia radhitet vendi i dytë në listë me më shumë të infektuar nga COVID-19, gjithsesi 98 për 100.000 banor. Sipas ministrit Venko Filipçe, sot ai deklaroi që janë duke monitoruar situatën pas hapjes së kufive dhe se janë në diskutim të vazhdueshëm me shtetet fqinje dhe deri më tani nuk ka ndonjë rekomandim në lidhje me kthimin e kufizimeve. Gjithashtu nga një koriku vlen të theksoj që është biseduar për hapjen e aeroporteve, kryesisht aeroportit ndërkombëtar në Shkup dhe aeroportit të Ohrit. Megjithatë, siç e dini, në Maqedoninë e Veriut po zhvillohet fushat parazgjedhore dhe mund të themi që partitë politike si në bllokun shqiptar dhe atë maqedonas po zhvillojnë një retorik të ashpër në mes tyre dhe se e njëjta po realizohet përmes ofendimeve dhe thirrjeve të ndryshme për të demastuar njëri tjetrin. Megjithatë, ashtu siç theksova dhe në fillim, do të ketë protokolle të veçanta, duke pasur parasysh që së fundi dhe komisioni i zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut ka caktuar dhe një protokoll për datën e zgjedhjeve me 15 korrik, ku do të ketë protokolle të veçanta për të gjithë qytetarët, do duhet që të mbajnë maska, dezinfektojnë duar dhe të mbajnë distancën. Vlen të theksohet që për herë të parë në Maqedoninë e Veriut do të votohet 3 ditë me radhë me 13, 14 dhe 15 korrik, ku me 13 korrik do të votojnë të gjithë ata të cilët janë të prekur nga COVID-19. Artina, të falenderoj për të gjitha detajet që sollen në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Maqedonia e Veriut, ndërkohë rikthimi i shifrave të larta të infektimeve me koronavirus ka detyruar disa shtete, përfshirë këtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të rikthejnë masat bllokuese. Pas 2 javësh, baret dhe restorantet në shtetet jugore të Amerikës kanë vendosur të mbyllen sërish. Vetëm 2 javë pas hapjes, bareve, restoranteve dhe aktiviteteve të tjera argëtuese do të vihet sërish kyçi në disa qytete jugore të Shteteve të Bashkuara. Jugu i vendit ka pësuar shtim të jashtëzakonshëm të rasteve të infektimit me COVID-19 pas lehtësimit të masave parandaluese, duke detyruar autoritetet të vendosin rikthimin e tyre. Shtetet federale të Kalifornisë, Teksasit dhe Floridës janë shndërruar në vatrat më të reja të koronavirusit në Shtetet e Bashkuara. Autoritetet thonë se shtimi i rasteve ka ardhur pasi qytetarët nuk i kanë respektuar masat e distancimit social dhe rregullin për mbajtjen e maskave në ambiente të populluara. Deri më tani, COVID-19 ka prekur 0.8% të popullsisë amerikane, mbi 2.6 milion njerëz, prej të cilëve mbi 128.000 kanë humbur jetën. Masat bllokuese po i rikthejnë edhe vende të tjera të botës ku infektimet nga COVID-19 po rriten sërish. Mes tyre janë edhe Kina, që ka rivendosur në karantinë gjysmë milioni njerëz, por edhe vende europiane si Gjermania. Megjithatë, Kombet e Bashkuara thonë se masat bllokuese i kanë shkaktuar turizmit global $100 miliona dëme. Aktualisht në të gjithë globin përllogëriten mbi 10.2 milion të prekur, prej të cilëve mbi 504.000 kanë humbur jetën. Dhoma Amerikane e Tregtisë thotë se klima e të bërit biznes në Shqipëri është e pafavorshme pasi indeksi i saj besimit ka shënuar rënjën më të madhe në 8 vite. Ndërkohë, ambasadori amerikan Yuri Kim ka kërkuar luftë ndaj korrupsionit dhe konkurrencës së pandershme. Indeksi dhomës amerikane të tregtisë për klimën e biznesit në Shqipëri shënoi rënien më të madhe të 8 viteve të fundit, duke arritur në normën 38.17%, por presidentin e dhomës amerikane Enjo Jaço, më shumë se gjysma e investitorëve 66% mendojnë se Shqipëria ka një klimë të pafavorshme të bërit biznes, ndërsa shqetësimi më i madh për ta është situata politike, konkurrenca e pandershme dhe korrupsioni. Numri i antarëve që e shikojnë klimën si të pafavorshme është dyfishuar dhe numri i antarëve që shikojnë klimën si të favorshme është përgjysmuar. Fjalën korrupsioni përmendi më shumë se një herë dhe ambasadori amerikane në Shqipëri Yuri Kim.
Përveç tërmetit dhe situatës së paprecedent me Covid, kemi patur edhe çështje politike që trembin investitorët amerikanë të vinë në Shqipëri. Besoj se mund të punoni bashkë që t'i zgjidhni. Ka konkurrencë të pandershme dhe korrupsion. Drejtori i Bergj në Shqipëri, Mateo Kolanjeli, mori si shembull procesin e tenderimit të parkut të Karavastas për të treguar se kur një projekt tenderohet në mënyrë transparente, investitorët e huaj vinë. Kur ka një proces tenderimi transparent si ai i parkut të Karavastas, investitorët e mëdhenj vinë. Këtë e kemi parë, por vitet e fundit nuk kemi parë shumë kompani të huaja të mëdha të vinë këtu. Që ata të vinë, duhet të luftoni korrupsionin. Palët politike në Shqipëri fajsojnë njëri tjetrën. Kriza e sajuar politike e fillim vitit kaluar që detyroi opozitën në një akt të paprecedent të braktisë parlamentit. Pastaj të dezertoi nga zgjedhjet e Qershorit, nuk ishin zgjedhje e duhur. Çdo që është në opozitë do të flet më ndryshe dhe flet më komod. Po unë nuk besoj që kemi akoma kohë për biznesin, për sipërmarrjen, për të filluar për të përsëritur të njëjtat gabime, ashtu siç ndodhi në 2013, ashtu siç ka ndodhur më parë, duke i njohur të gjitha problemet që Partia Demokratike dhe qeverisja e mëparshme kanë. Dhoma amerikane kërkon bashkëpunimin e forcave politike për të ardhur në ndihmë biznesit, sidomos në situatën që ka krijuar pandemia dhe tërmeti, ndërsa është e shqetësuar se gjendja e krijuar nga Covid-19 do të ulë të ardhurat e bizneseve dhe do të rritë papunësinë. Megjithatë, ajo është skeptike për nisma të rritjes së ekonomisë përmes legalizimit të kanabisit. Kredia e re ka pësuar rënje të ndjeshme gjatë muajit maj dhe shkak është bërë situata jo e mirë financiare e bizneseve, por edhe forcimi i kushteve nga ana e bankave. Treguesit e dhënies së kredisë së re për ekonominë ka shënuar një përgjysmim në fund të majit. Duke u ndikuar nga dy faktorë, situata financiare e bizneseve nuk ka qenë optimale për të marrë kredi për investime, por dhe bankat kanë shtrënguar kushtet. Sipas të dhënave të shoqatës së bankave, kredia e re në maj rezulton 11.9 miliard lek, nga 17.2 miliard që ishte në fund të prillit dhe poshtë mesatares të vitit 2019 ku nisi rigjallërimi i huadhënies. Forma më e madhe e dominimit të kredisë për biznese në këtë periudhë ka qenë ajo afat shkurtër dhe overdraftet, ndërsa huadhënia për sipërmarrjet private është kurrur me 15% krahasuar me majin e një viti më parë. Edhe individët janë prekur nga shtrëngimi i kushteve të dhënies së kredisë. Kredia e re për këtë kategori është rritur krahasuar me marsin dhe prillin, por sërish zëri i huadhënie për blerje banesash mbetet në nivele të ulta. Normat e interesit të kredive për individët janë rritur në të gjitha monedhat, ku ajo në dollar ka kërcyer në 14.7%, ndërsa për kredit në lek, interesat mesatar janë 6.3%. Për bizneset, kredia në euro dhe në lek është më e lirë në fund të majit, ndërsa janë rritur interesat e kredis në dollar. Kurri i aktivitetit kreditues ka qenë i pritshëm në këtë periudhë pandemie, për shkak të perceptimit në rritje të riskut që kanë bankat për ekonominë. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Anjola Lakrën, e cila dyshohet se nxori në prit Hekuran Billën. Ajo ka mohuar të ketë bashkëpunuar me Sebastian Malin dhe Viktor Markun në realizimin e atentatit. Kjo është 26 vjeçarja Anjola Lakra, që dyshohet se nxori në prit Hekuran Billën për t'u ekzekutuar në zonën e komunës së Parisit dhe tashmë do të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. Ky ka qenë vendimi i gjykatës së Tiranës, ndërsa e reja ka mohuar të ketë bashkëpunuar me ish të dashurinë e saj, Sebastian Malin, të arrestuar bashkë me dajen e tij Viktor Marku për vrasjen e 40 vjeçarit në mbrëmjen e 11 Qershorit. Nuk ka qenë fare ndjeni se kishte një hakmarrje apo më saktë në rastin konkret gjakmarrje, i vetmi moment është fatkeqësia që përpara se sa të njinte viktimën ka njohur një nga autorët e dyshuar. Përballë hetuesve ajo ka pranuar njohjen me Sebastian Malin, nipin e Prel Markut, që u vra nga Billa në 2006 në Angli, ku ka treguar se ka qenë e lidhur me të 2 vite më parë. Mësohet se ka qenë pikërisht Mali që para se të ndahej nga e dashura e tij, i ka dërguar ftesë Hekuran Billës duke përdorur Instagramin e 26 vjeçares. Më pas e reja ka krijuar një lidhje dashurie me Billën dhe prej nëntorit 2019 takohej shpesh me të në zonën e komunës së Parisit, atje ku ndodhi ekzekutimi. 26 vjeçaria ka mohuar të ketë telefonuar të dashurinë e saj, por ka qenë ky i fundit që i kërkoi ditën e ngjarjes të takoheshin në lokalin që frekuentonin prej kohësh në afërsi të vendit të ngjarjes. Hetuesit kanë dyshime se Lakra është përdorur nga Viktor Marku dhe Sebastian Mali për të vëzhguar lëvizjet e Hekuran Billës dhe më pas për ta ekzekutuar.
Gjykata e Kurbinit ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për Ilir Xhepën, i arrestuar si bashkëpunëtor në vrasjen e biznesmenëve Bujar Lika dhe Paulin Gjergji mbrëmjen e 30 majit në Kurbin. Seanca është zhvilluar me dyert të mbyllura, ndërsa 33 vjeçari ka mohuar të ketë marrë pjesë në atentat. Para grupit hetimor ai ka treguar se i njeh të dyshuarit e tjerë të akuzuar për vrasjen e dy fisht, por ka mohuar të ketë marrë pjesë në vrasje. Xhepa ju prangos 2 ditë më parë në kryeqytet dhe fillimisht është mbajtur në ambientet e policisë së Tiranës për të transportuar më pas drejt Kurbinit. Në lidhje me këtë ngjarje në burg qëndron edhe Eduard Lama, i dyshuar si autori kryesor i vrasjes, ndërsa vijojnë të jenë në kërkim Elson Alia dhe Claudio Perkolaj. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj ka paralajmëruar kompanitë e transportit publik të rifillojnë punën, ndryshe humbasin licencën. Kompanitë e transportit publik në kryeqytet rrezikojnë të humbasin licencën nëse nuk do të fillojnë shërbimin ndaj qytetarëve. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj u bëri thirrje shoqërive që të nisin punën. Bashkia e Tiranës i ka plotësuar të gjitha kërkesat. Mund të vazhdojnë debatet me ministrinë. Edhe unë dua të vazhdoj një diskutim me ministrinë, por ky diskutim mund të vazhdoj fare mirë duke nisur punën. Edhe unë do jem avokati i tyre. Në momentin që ata thonë o të gjitha, ora shefdiqa, ju garantoj që disa kompani do humbin licencën e transportit në Bashkinë e Tiranës. Në inspektimin e rikonstruksionit të disa rrugëve në kombinat, Veliaj njoftoi se tashmë një pjesë e Tiranës ka furnizim me ujë 24 orë. 62% e Tiranës ka kaluar me 24 orë ujë, edhe në zonat e tjera që kanë pas 3-4 orë kanë shkuar 15-16 orë, ende jo 24. Furnizimi i kryeqytetit me ujë 24 orë është një nga premtimet e Veliajt. Pandemia shtyn fikjen e transmetimeve analoge. Autoriteti i mediave audiovizive u ka dhënë edhe 3 muaj kohë operatorëve televiziv për digitalizimin në 4 qarqe. 30 shtatori 2020 është afati përfundimtar për digitalizimin e transmetimeve analoge në qarqet Elbasan, Shkodër, Lezhë dhe Vlorë. Vendimi është marrë gjatë mbledhjes së mbajtur këtë të hënë nga anëtarët e bordit të Autoritetit të Mediave Audiovizive pas informacioneve që tregojnë se situata e krijuar nga pandemia e Covid-19 ka krijuar vështirësi në finalizimin e këtij procesi. Nga monitorimet e kryera rezulton se nuk ka përfunduar plotësisht infrastruktura e transmetimit dhe se operatorët lokal nuk e kanë mbështetur programin e tyre në ndonjë rrjet numerik. Janë instaluar pikat e transmetimit të bashkit kryesore të këtyre qarqeve, por ndërkohë mbeten pa sinjal disa bashki të tjera. Autoriteti i mediave audiovizive ka sqaruar se në vendimin për të shtyrë fikjen e transmetimeve analoge, ka marrë në konsiderat edhe faktin që kjo kohë përkon me sezonin turistik, që është dëmtuar rënd nga pandemia. Për ta përmbyllur deri më 30 shtator 2020 kalimin e transmetimeve nga analogu në digital, Autoriteti i mediave audiovizive thotë se kjo periudhë 3 mujore do të monitorohet në vijimësi në këto qarqe. Irani i kërkon Interpolit të ndihmojë për të arrestuar presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump. Urdhër arresti ndërkombëtar e lëshoi prokuroria e Teheranit që akuzon presidentin amerikan për urdhërimin e vrasjes së Qasem Soleimanit, ish kreu të Gardës Revolucionare Iraniane. Në listën e të kërkuarve për këtë ngjarje janë edhe 30 persona të tjerë, zyrtar të Washingtonit dhe ushtrisë amerikane. Ndaj të gjithëve rëndojnë akuzat për terrorizëm. Interpol ende nuk ka reaguar për kërkesën e Teheranit, por mediat thonë se gjasat janë të pakta që ky urdhër arresti pranohet nga vendet anëtare. Soleimani u vra më 3 janar të këtij viti në Bagdad gjatë një sulmi me dron të ushtrisë amerikane. Ngjarja tensionoi së tepërmi marrëdhëniet mes dy vendeve. Artistët me ngjyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë bërë bashkë kundër dallimeve racore, një event i cili është transmetuar për herë të parë nga CBS. Fuqia e komunitetit me ngjyrë, vuajtja dhe lufta për drejtësi ishin në qendër të vëmendjes në çmimet Bet të dielën, të cilat u transmetuan për herë të parë në historinë e tyre 20 vjeçare nga kanali kryesor televiziv amerikan CBS. Në shfaqje u publikuan emrat e 10 burrave dhe grave që kanë vdekur në duart e policisë vitet e fundit, teksa vrasja e George Floyd ishte rikrijuar në versionin pop nga reperi DaBaby. Këngëtarja Beyoncé i bëri thirrje jo direkte komunitetit të saj të ngrihet kundër Trump, duke u kërkuar që në zgjedhjet e këtij viti të përdorin votën për çmundtimin e sistemit racist. Continue to change and dismantle a racist and unequal system. Sa kaq, grupi legjendar Rolling Stones ka paralajmëruar Donald Trump për herë të fundit të mos përdorë më këngën You Can't Always Get What You Want,
në fushatët e tij elektorale, ndryshe do të përfundojë në gjyq. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne.